Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, mjaftoi pa koshi në qarkun e Gjirokastrës të rishfaqen të njëjtat probleme, në disa zona ka bllokime rrugësh dhe izolim të banorëve. Investua $1 milion në sheshin kryesor të qytetit të Minatorëve me shpresën se do të ndryshonte edhe jeta e banorëve, por vetë banorët shprehen se jeta jo vetëm që nuk ka ndryshuar, por është vështirësuar. 26 shtatori është afati fundit vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për partitë politike që morën pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit, të cilat duhet dorëzojnë pasurat financiare për gjatë këtij viti kalendarik, në të kundër do të gjorbitan. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Mjaftoi pa korshi në qarkun e Gjirokastrës që të rishfaqen të njëjtat probleme. Në disa zona ka bllokime rrugësh dhe izolim të banorëve. Mjaftoi pa korshi në të gjithë qarkun e Gjirokastrës për të rikthyer një situatë alarmante në disa zona, e madje duke shkaktuar bllokim rrugësh dhe përmbytje. Sipas informacioneve të marra nga prefektura e Gjirokastrës, raportohet se situata paraqitet problematike veçanërisht në bashkinë e Gjirokastrës, ku si pasojë rreshjeve të shumta ka patur bllokime të disa grupderdhjeve të përenjve, si tek shkolla pedagogjike Uraj Lumit, rreth rrotullimi stadiumi nga ana e poshtme dhe në lagjen Dunavat Kalaj. Bëhet me dije gjithashtu se në pikën turistike të Virojit, si pasojë bllokimit të kanalit shkarkues të urave në këtë liçen, shumë inerte kanë vërshuar në sipërfaqen e vreshtave dhe në afërsi të banesave. Ndërkohë një banesë në lagjen Palurto të qytetit Gurt ka patur probleme me futjen e ujit si pasojë çatisë së zbuluar. Problematika të tjera në bashkinë e Gjirokastrës janë evidentuar edhe në njësinë administrative të Lazaratit, ku ka pasur bllokim të rrugës që lidh dy lagje në këtë njësi, si pasojë bllokimit të porojt të Sopotit, ndërkohë është djegur edhe një banesë nga energjia elektrike. Në njësinë administrative Picar, rruga hyrëse për në këtë fshat është bllokuar si pasojë rënjes së gurve dhe po punohet për riabilitimin e dëmeve. Edhe rruga Kolonj-Golom është e bllokuar. Në njësinë administrative Cepo, rrëshitja e një masivi dheu ka bllokuar aksin rrugor Taronin-Fushbardh. Në njësinë administrative Lungjëri, raportohet për bllokim rrugësh nga prurjet e inerteve. Ndërsa situata në bashkinë e Tepelenës nga rreshtet e dendura gjatë natës kanë sjellë bllokimin e rrugës që lidh njësinë administrative Kurvelesh me qytetin e Tepelenës. Po në këtë bashki ka patur rrëshitje të dherave dhe në aksin rrugor Ujftot-Gjirokastër. Të njëjtat informacione dhënë nga prefektura e Gjirokastrës për situatën e krijuar pas rreshtjeve të dendura të shiut bëjnë me dije si situata paraqitet normale në bashkinë e Libohovës me Malie, Dropulli dhe Përmetit. Ndërkohë në bashkinë e Kulcyrës, si pasojë shkarkesave elektrike rezultati i motit keq, është djegur rjeti elektrik dhe pajisjet elektrike të një banese në fshatin Kuqar. U investua $1 milion në sheshin kryesor të qytetit të Minatorëve me shpresën se do të ndryshonte edhe jeta e banorëve. Vetë banorët e Memalia shprehen se jeta jo vetëm që nuk ka ndryshuar, por është vështirësuar. Qytetet e vogla në jug të Shqipërisë, megjithse po njohin investime, nuk po arrin të sigurojnë një jetesë të qëndrueshme për banorët. Në Memalia, dikur një qytet minatorësh, qindra prej tyre nuk e kanë marrë statusin e premtuar nga qeveritë. Varfëria dhe papunësia vijojnë të thellohen, ndërsa autoritetet vendore përballen me sfida financiare për të siguruar shërbimet. Rreth $1 milion investoi qeveria në Memalijaj me shpresën se ristrukturimi i sheshit të qytetit dhe disa projekte të tjera të vogla do të nxisin biznesin dhe zhvillimin e do të përmirësoni jetesën për banorët. Investimet përfshin dhe disa zona të kësaj bashkie, kryesisht në infrastrukturë dhe objekte shkollore, por banorët thonë se jeta nuk ka ndryshuar. Sulo Meta e thotë se punoi rreth 30 vite në menjer dhe tani me rreth 14.000 lekë të rinj pension në muaj, me të cilin nuk mund të përballoj jetesën. Për minatorët me 3-4 turne, thoti, me autobus të vjetër, merim thoti, 100 punëtor, edhe shqyqy së kemi patur aksident me minatorët, thoti, se ishim edhe të parë gjumur, se të merim 2 orë gjumë natë, vinim në orë 3 natë, në 5 në ishim prapë. Edhe tani pension që marrëm, thoti, është turpi botës, marrin 120.000 lekë. Mushkrit tona edhe sot janë me qëmirë, nga qëmirë që
çka kori milioner dhe të. Ndërse Shkëlqim Merdani punoi rreth 18 vite në miner dhe thot se nuk është optimist për statusin e minatorit. Qeveritarët, thot ai, shikojnë hallën e tyre, të ardhurat e tyre dhe jo të ish-minatorve, ndërse sindikatët i kanë braktisur. Zduan ata se dhe sapi ndryshe ashtu po se. Pan alt han për vetë. Ata shikojnë të ardhurat e tyre, nuk shikojnë atë minatorë. Gjulik Dida i thot se qeveria investoi 1 milion dollar për sheshin, por banorët kishin nevojë për investime që do të përmirësonin jetesën e tyre. Me 1 miliard lek do bësh lule. Lule do shikojshin ata hallëxhit, janë fukarej, edhe këta i hodhën këtur plaka, mirja dhe plaka, nuk sepse janë keqë, por ne jemi keqë për bukë. Një papunëshi e papa. Dhe më shteti vajti 190 e deri më sot në 2020, nuk është vendorë. Të habet një punishtë, të habet një urbajtjepsia, të habet një shejta, që të punësoni 100 veta, 100 gra. Ndërsa Ibrahim Iqë thotë se qyteza që dikur kishte 5.000 minator dhe prodhonte rreth 500.000 tonë që mërguri, tani vështirë që të ofrojë mundësi jetese, ndaj dhe banorët po largohen. Si pas ti, statusi për ish minatorët do të ndimon dhe familje që kanë betur. Se kemë marrë ati që të nga takon. Për shumë, një minator mund të marrë 200-230 lek në muaj. Ndërsa kryetari bashkisë me Malia e Gjolet Guci, thotë se papunësia është problem më impret. Niveli punësimit në bashki është jo i kënaqshëm dhe ne papunojmë në disa ndërmarrje fason për t'i afruar në qytet dhe për të bërë normalisht në vendim të këshillit bashkiak gjitha hapësirat edhe të krijojmë lehtësinë e nevojshme për të hapur ndërmarrjet kundrejt zero taksa, kundrejt shumë shërbime që bashkia do t'u azerojë në vendim të këshillit bashkiak. Po sipas zot Guci, dy investime të domosdoshme do të rrisin komunikimin në zonat malore të kësaj bashkie dhe pritet të ndihet edhe tek banorët. Prioritet të bashkisë me Maliet janë është rruga Agjenci Luftimit të Izvor, që ka filluar një fazë, një lot i parë për ende dhe ne do kërkojmë që të shkojë deri në Izvor si rrugë dhe rruga nacionale nga qafe Këçaku deri në Berat. Qyteza e vogël vërtetohet se ka humbur 70% të banorëve që pas mbylljes së minierës të rinjt pothuajse janë larguar. 26 shtatori është afati i fundit i vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për partitë politike që morën pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit, të cilat duhet dorëzojnë pasurat financiare për gjatë këtij viti kalendarik, në të kundër do të gjobiten. Mësohet se vetëm 5 parti politike kanë dorëzuar pasurat financiare. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u kërkon partive politike që deri në datë 26 shtator të dorëzojnë raportin për deklarimin financiar të fushatës. Zëdhënësja KQZ-s u shpreh se partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhje kanë detyrim që 60 ditë nga shpallja e rezultateve të zgjedhjeve të dorëzojnë pranë KQZ-s raportin që përmban në mënyrë të saktë të ardhurat e përfituara apo ato që partia politike ka pasur në gjendje, të gjitha shpenzimet e kryera në mënyrë të detajuar, bilancin e pasurive apo detyrimet që ka partia politike për periudhën nga caktimi i datës së zgjedhjeve deri në ditën e zgjedhjeve. Në rast të kundërt, KQZ paralajmëron masa administrative për partitë politike. Afati ligjor për zbatimin e këtij detyrimi ligjor nga ana e partive politike është 26 shtatori 2019. KQZ nisur nga fakti se për herë të parë partitë politike duhet përfshin dhe raportet financiare të fushatës së kandidatëve, ka komunikuar në mënyrë intensive me financiarët e partive politike, duke i kërkuar zbatimin e ligjit për partitë politike dhe akteve në ligjore të KQZ-s. Deri tani nga 36 parti politike pjesëmarrëse në 30 qershor, pranë KQZ-s kanë dorëzuar raportin financiar të fushatës zgjedhore vetëm 5 parti politike. Në zbatim të ligjit për partitë politike i ndryshuar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë masa administrative për partitë politike, të cilat kanë shkelur ligjin. Brenda datës 26 nëntor, audituesit ligjor duhet të depozitojnë raportet e monitorimit të fushatës zgjedhore dhe brenda datës 16 dhjetor 2019 raportet e auditimit financiar të partive politike. Raportet e dorëzuara pranë KQZ-s do të publikohen në faqen zyrtare të kqz.cs.org.al brenda 10 ditëve nga dorëzimi i tyre. Zbatimi i ligjit 90 fraksion 2017 nga subjektet politike është një nga faktorët kryesorë të rritjes së transparencës dhe zbardhjes së financave të partive politike gjatë fushatës zgjedhore. Një nga çështjet e trajtuara gjerësisht si dhe në raportin përfundimtar të OSBE Odirit. Gjithashtu, referuar udhëzimit të KQZ-s numër 1 datë 11/4/2019
palët e treta kanë të drejtë të depozitojnë në KQZ informacione, kërkesa, ankesa apo denoncime me objekt financimin e fushatës zgjedhore dhe fondet e përfituara të shpenzuara nga partitë politike gjatë vitit kalendarik. Informacioni, kërkesa, adresa, denoncimi palëve të treta duhet plotësoj elementit e formës si pas modelit të miratuar nga ullësimi KQZ. Kërkesa duhet jetë mjaftushëm e qartë për të përcaktuar kërkuesin, objektin dhe duke u shoqëruar me prova dhe fakte që mbështesin pretendimet e paraqitura. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Sekretari përgjithshëm i Kombit të Bashkuar Antoni Guterres qoftoi për formimin e një komiteti kushtetues për Sirin, i cili do të përfshijë përfaqësuesit e qeverisë dhe opozitës. Komiteti do të mbështeset nga Kombet e Bashkuara në Gjenevë, u tha Guterres gazetarëve duke shtuar se ai do të mbledhet në javën e ardhshme. Ai tha se beson fuqimisht se ky komitet i organizuar dhe udhëzuar nga Siria mund të jetë fillimi i zgjidhjes së konfliktit mbi 8 vjeçar në Siri, shkruan RL. Bëhet e ditur se komiteti do të përfshijë 150 anëtarë, një tretë do të zgjidhen nga regjimi sirian, një tretë nga opozita dhe pjesa tjetër nga Kombet e Bashkuara. Procesi për një kushtetutë të re të Sirisë dhe formimin e komitetit ka nisur në një konferencë në Rusinë në ardhmë 2018. Pajtim për listën e anëtarëve ka marrë gati 20 muaj kohë. Mbi 400.000 njerëz janë vrarë dhe milionat e tjerë janë zhvendosur që nga fillimi i luftës civile në Siri në mars të 2011. Lufta ka shpërthyer pas protestave kundër sundimit të presidentit sirian Bashar al-Assad. Rusia dhe Irani i ka ofruar mbështetje madhe Assadit gjatë gjithë luftës, ndërsa Shtetet e Bashkuara Turqia kanë mbështetur grupe të ndryshme rebele. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo thotë se Shtetet e Bashkuara po punojnë për të gjetur një zgjidhje diplomatike tensionin me Iranin, i cili akuzohet për sulm në 14 tonë nga rafinerisë së naftës saudite. Por zoti Pompeo paralajmëron se nëse diplomacia dështon, presidenti Donald Trump do të marrë vendimet e nevojshme për të arritur objektivat. Komentet vijnë pas angazhimit të Washingtonit për të dërguar forca shtetësore ushtarake të pajisjes së mbrojtjes së ajrorit në Arabinë Saudite. Sulmi rafinerinë e naftës në Arabinë Saudite nxit tensionin marrëdhënë tashmë të ndërtuara mes Shtetit Bashkuar dhe Iranit. Washingtoni dhe Riadi vajzojnë Republikën Islamike, por Irani ka hedhur poshtë akuzat. Sulmi duket se i ka shuar shpresa për bisedime në nivel të lartë këtë javë gjatë punimit të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Asnjë nuk është hequr plotësisht nga tavolina, por unë kam ndërmend të takohem në Iran. Kjo nuk do të thotë se nuk do të ndodhë. Unë jam një person shumë fleksibël, por nuk është vendosur gjë. Do të takohem shumë me udhëheqësit. Kemi rreth 15 takime planifikuara, po jo në Iran, tha presidenti Donald Trump. Të dinë të Iran, presidenti Hassan Rouhani tha se Irani do të bëjë përpjekje këtë javë në Kombet e Bashkuara për trajtuar çështjet rajonale si çështjet lokale. Nëse Kombet e Bashkuara nuk do të paraqesë në botës një plan ku do të tregojnë se Republika Islamike e Iranit mund të krijojë siguri për rajonin me ndihmën e vende fqinjeve, kudo kanë qenë të pranishëm amerikanë dhe armiqtan, ata kanë dëmtuar sigurinë qoftë nga Afganistan, Irak, Siria apo Gjirin Persik, tha ai. Ministria Saudite e Mbrojtjes paraqit këtë javë ato që quajnë prova të pamohshme përfshirë se Irani në sulmet me dron, që pa ndikim të menjëhershëm megjithatë të përkohshëm të kushteve furnizimi me naftë. Presidenti Trump u angazhua të dërgojë më shumë trupa të pajisjes së mbrojtjes ajrore në rajonin mbështetës së forcave saudite, a gjithashtu vendos sanksione të tjera për Iranin. Ne i shtrënguam sanksionet ndaj regjimit dhe duke vendosur atë në një pozitë të vështirë, populli iranian më priti të vendim. Ata kuptojnë se udhëheqësit e tyre po i çon në një drejtim që nuk është i mirë për vendin. Ne duam një zgjidhje pajisore të kësaj çështje. Ky është objektivi ynë, tha sekretari i Shtetit Mike Pompeo. Zyrtarët afgan thanë se së paku 35 civil janë vrarë dhe 13 janë plagosur në një sulm të kryer nga ushtria afgane në provincën jugore të Afganistanit, Helmand. Incident ndodhi të dielën vonë, ku forca speciale bastisë në një shtëpi e cila sipas zyrtarëve është përdorur nga Taliban për stërvitur bombardësit. Një lokacion dasmash pranë shenjesë së sulmit u përfshi po ashtu nga luftime, thanë zyrtarët. 35 civil janë vrarë dhe 13 janë plagosur. Këta njerëz ishin në një dasëm pranë vendit të sulmit në zonën Kraskar, të quajtur Musa Kala, tha Aftullah Afgan, antar i Shit provincë Helmand. Një tjetër antar i Këshillit të provincës, Abdul Yaid, tha se 40 njerëz të gjithë civil janë vrarë në sulm, ndërsa ushtria amerikane tha se 22 militantë taleban janë vrarë gjatë bastisjes. Taliban ndërkaq thanë se janë deklaratë të cilat civilët janë vrarë, ashtu si 18 pjesëtarë të forcave afgane. Incidenti vjen pas rreth 30 civilë janë vrarë në kaluar në një sulm me dronë në provincën lindore Nangarhar. Presidenti Trump ka pranuar më në fund se ka përmendur zëns president Joe Biden dhe djalin e tij në telefonat me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky. Trump përballë me akuzën se ai ka bërë presion Ukrainës të jetojë në rivalin e tij të mundshëm, gjë që ai mohon, por mohimi më në fund i tij ka ndezur thirrje demokratë për të nisur procedurën e ndajtimit ndaj tij në Kongres. Hunter Biden, djali i Joe Biden, u bë drejtori kompanisë ukrainase të gazit natyral Vursima në vitin 2014, ndërsa baba i tij ishte zëns i Barack Obamas. Joe Biden tani është pretendent kryesor demokrat për të marrë nominimin që do të vinte atë përballë Trump në zgjedhjet e 2020-s. Akuza sipas cilat Trump i ka kërkuar homologut ukrainas se jetojë për korrupsion të mundshëm ndaj Biden kanë dominuar
punua në Washington ditët e fundit. Skandali undes pas publikimin në media amerikane se një pjesëtar i Komitetit Inteligjencës kishte paraqitur një ankesë në lidhje me komunikimin e Trump me një lider të huaj dhe një premtim që supozohet se ishte bërë atij. Duke lënë pas zhvillime nga rajoni dhe bota, vijojmë sërish me informacione në vend, ku në një blok informacionesh nga rendi do të ndalemi në Tepelen, ku policia ka zhvilluar disa aksione policore. Tre shtetas kanë rënë në pranga të policisë të Tepelenës për veprat të ndryshme penale. Burimi nga policia lokale bëmëdisë arrestimi tyre është bërë në kuadër të punës për goditjen e paligjshmërisë dhe vënien para përgjegjësisë të personave që kryen vepra penale. Shërbimi dhe komisariat të policisë të Tepelen arrestuan flagrant shtetasin me iniciale AC 39 vjeç banues në fshatin Ormov të Pelen për vepra penale vjedhje. Shtetasi si përmendur mësohet se ka vjedhur një urdhore si dhe një sasi lekësh. Të njëjtat burime bëmëdisë e gjithashtu shu arrestuan flagrant shtetasi RB 39 vjeçë dhe QB 51 vjeç banues në fshatin Dugaj të Pelen. Arrestimi i dy shtetasi për përmendur bë pasi në afërsitë banesë të tyre nga shërbimet e policisë u konstatua të kultivuara disa bimë të dyshuar narkotike. Ndërkohë, materiali nga arkim të këtyre shtetasi kalon prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Gjatë muajit gusht, Shqipërinë kanë vizituar 1.55 milion turistë të huaj. Rënje gjatë këtij muaji kanë pësuar turistët polak, ndërkohë që ikën edhe shqiptarët. Gushti ka shënuar muajin më të mirë të turizmit në vend për gjatë gjithë vitit. Të dhëna zyrtare të Instat tregojnë se hyrjet e shtetasve shqiptarë dhe të huaj në territorin shqiptar gjatë muajit gusht janë 2.256.761, krahasuar me gushtin e 2018-s. Ky tregues rezulton me rritje 6.4%. Në gusht të 2019-s, hyrjet e shtetasve të huaj në vend janë 1.556.826, krahasuar me gushtin e 2018-s, ky numër është rritur me 7.4%. Numri i shtetasve të huaj që kanë hyrë në vendin tonë përgjatë 8 muajve të 2019-s është 4.870.588, duke u rritur me 10.8% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2018, thuhet në publikimin e Instat. Por teksa shifrat optimiste tregojnë për një ecuri të mirë të turizmit dhe një interes në rritje të huajve për vendin tonë si destinacion, ana tjetër e medaljes është rënia e theksuar e polakëve. Sipas Instat, në muajin gusht të 2019-s, ndër vendet që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri janë Maqedonia, e cila ka pasur rritjen më të madhe me 19.2%, ndërsa uljen më të ndjeshme ka pasur Polonia me 19.6%. Përgjatë 8 muajve të 2019-s, ndër vendet që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri, Zvicra ka pasur rritjen më të madhe me 16.9%, ndërsa uljen më të ndjeshme ka pasur Polonia me 13.3%. Polakët duket se po tërhiqen gradualisht nga Shqipëria për shkak të disa zhvillimeve, ku më kryesoria duket se është rritja e çmimeve nga ana e Shqipërisë. Shtetasin nga Kosova kanë pasur rritje edhe këtë vit, duke qenë turistët kryesor që kanë vizituar vendin tonë. Në gusht hyrjet ishin 781.000 me një rritje prej 16.5% në raport me gushtin e 2018-s, ndërkohë që si 8 mujor rritja ishte 14.9% më shumë se një vit më parë. Sa i takon pushuesve shqiptar, duket se daljet e shtetasve shqiptar dhe të huaj nga vendi gjatë muajit gusht 2019 janë 2.160.387, duke shënuar një ulje me 1.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Daljet e shtetasve shqiptar nga territori i Shqipërisë gjatë muajit gusht 2019 janë 726.068, krahasuar me gushtin e 2018-s, ky numër është rritur me 5.4%. Daljet e shtetasve të huaj nga territori i Shqipërisë gjatë muajit gusht 2019 janë 1.434.319, krahasuar me gushtin e 2018-s, ky numër është ulur 4.1%. Numri i shtetasve shqiptar që kanë dalë nga territori i vendit tonë përgjatë 8 muajve të 2019-s është 3.898.681, duke u rritur me 9.8%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, thuhet në publikimin e Instat. Vjen këto momente me parashikimin e motit, grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim.
master.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mu të nëndishni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut 5 minute, emisione, kronika, shtypi ditës, fotolajm, kultur, kuriozitete, kuzhin, sport, transmitim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri jone përbashkë. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashmirëpafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.